Në Manhattan, çdo gjë gati për edicionin e 5 të javës e filmit shqiptar. Alfa dhe Omega e kësaj, Mrika Krasniqi. Mrika, ju përgëzoj, ju lumt. Faleminderit shumë. Çka na sjell java e filmit shqiptar kësaj here? Java e filmit shqiptar në Amerikë, si zakonisht, tradicionalisht sjell filmat shqiptar, sjell 26 filma të kinematografisë shqiptare në bashkëpunim me Konsullatën e Republikës së Kosovës dhe njëkohësisht edhe plot aktivitete të tjera, duke promovuar kështu edhe një kampanjë Ta pastrojmë Shqipërinë, në të cilin festivali edhe duron 1% të shitjes së tiketave dhe plot surpriza tjera. Kjo javë e filmit artistik shqiptar është një event bukur i rëndësishëm në të cilin kineastët tanë, artistët tanë mblidhen këtu dhe kanë mundësi që të tregojnë veprat e tyre në këtë ambient, në një qytet ku kultura, ku arti dhe ku veprimtaria artistike është në nivel shumë të lartë. Mendoj që është me rëndësi për të gjithë kineastët, për të gjithë artistët që të tregojnë performancën e tyre, veprat e tyre këtu dhe mendoj që ajo do të ndikon në njohjen më të mirë të kulturës, të traditës tonë edhe në këto anë. Nuk e di, me qenë se për mua është hera parë, të më drejtën, nuk e di se sa perceptohet, sa shikohet dhe shijohet pri publikut amerikan, që do të ishte ndoshta një iniciativë shumë e mirë që kulturën tonë ta mos ta konsumojnë brenda vetvetes, por të mundohemi që diçka që është unike e jona të deportohet edhe te kultura tjera. Besoj që kjo është viti i 5 dhe si viti i 5 me radhë është akoma herët ndoshta me gjetë rrugën edhe me rritë si festival. Është shumë vështirë me kriju një festival dhe më vërtet i uroj punë të mbarë Mrikës në këtë iniciativë shumë të mirë, shumë të vlefshme dhe besoj që ashtu si që do të shtohet numrat, do të shtohet edhe vetë edhe do të rritet edhe këj festival. Nga New Yorku, Manhattan, në edicionin e 5 të javës e filmit shqip, Halil Mula.